بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Emrin Allahut, të gjithë mëshirshmit, të mëshiruesit, falënderojmë Allahun Zotin, krijuesin e botrave. Mirësitë dhe bekimet e Allahut qofshin mbi dashurin e tij dhe dërguarin e tij, vulën dhe vulosësin e profecisë në tokë, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Selam të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhala xhalanu i lutem duke thënë: اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. O Allah, Zot, të lutëm i ty të na dhurosh xhenetin, sa ti më zjall, O Allah, na mëso që të punojmë, veprojmë, të sillemi ashtu siç ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit, sa ti më zjall, O Zot, na mëso që të ruajmë nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për ne për të dënuar në zjarrin e xhenemit, prej fjalëve, prej veprave apo prej sjelljeve. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Allahumma waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli sharr. O Allah, O Zot, të lutëm i ty që në forcosh imanin dhe besimin tonë, sëpse është gjë e më rëndësishme për ne. O Allah, O Zot, lutëm i ty që në rregullosh punët e botës tjetër, sa atje pa dyshim do tjetë këthimi i qëse cilit për nesh. O Allah, O Zot, lutëm i ty që në rregullosh neve, O Zot, çështet e kësaj bote, së këtu po jetojmë. O Allah, O Zot, bëj jetën tonë shkak dhe sebeb që me të të nështohen se vapet të mira. O Allah, O Zot, bëj vdekjen ton shkak dhe sebeb që më tëtë në ndërpritën gjunahet dhe mëkatët. I lutëm Zotë Gjellë Gjellarë në mu që t'jemi në pjesë e lajmi të mirë që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa herë që besimtarët më lidhen për hirë të Zotit, për të lexuar Kur'an, për të medituar rreth Kur'anit, për të përmendur Allahun, mëshira e Zotit derdhet mbi ta për i tënë qetësi shpirtërore. Si që janë top, Zotë i përmend aty ku është ai, me lajket i mbulojnë me krahët dhe me flatrat e tyre, e kur qohen, qohen pa gjunahë dhe pa mëkate. Jemi sërish sot duke medituar në komentimin e surës El Buruj, një sure që nisë në yjet dhe yjësin, për të treguar madhështinë dhe fuqinë të madhit Zotë, dhe se kjo botë dhe se kjo eksistencë e ka një krijues, e ka një Zot, dhe se do të ishte çmenduria më e madhe njerëzore të thuaj se yjësia, universi dhe bota në cilën ekzistojmë ka ndodhur rastësisht apo vetvetiu. Mjafton që njëtë meditojë në botën e yjësisë, në yjet, planetet, galaktikat, dhe kupton së është e pa mundur që tjetë produkt i rastësisë, apo produkt i naivitetit, apo produkt i të bërit vetë vetiju, sëpse s'ka logjikë normale që mund të orientojë njëri në drejtë këtij përfundimi. Nëse dikush do të thonte sot që rastësisht u bë një fije bari, çuditërisht se si u bë, nuk e di, nga mos ekzistenca ndodhi, dhe njerëzit kushdo që do ta thonte këtë fjalë do të thoshin i çmendur, ose i lujtur mendsh, ose i mashtruar, ose fëmijë, atëherë si mund të thotë njeriu për një botë të tërë, me yje dhe me planetet dhe ky univers që mund të jetë produkt i një shpërthimi të rëndomt. Ç'është kjo mendje terroriste e cila thot se shpërthimi bën mrekulli? S'ka ndonjëherë që me shpërthim të bëhen mrekulli. Ç'është kjo mendje çuditshme që thot ndodhi një shpërthim dhe u kriju kjo mrekulli që ne i themi ekzistencë apo i themi jeta e kësaj bote, yjet, planetet dhe universi? A mund tjetë kjo e vërtet? Kur ka ndonë në njërë që në historinë njërzimit shpërthimit bëj
pun të mira. Një mendje çuditshme thot, ja ka ndodhur një shpërthim atje lart, fillim të ekzistencës, dhe jemi përballë kësaj mrekullie që quhet univers, yje, planete e kështu me radhë. Çudi. Zoti i Madh në Kur'an tregon fuqinë e tij, madhështinë e tij, forcën e pushtetin e tij kur flet për yjet, për planetet, për universin, për galaktikat. Thjesht me i tregun njëri që je shumë i vogël për të bërë egoistin për para Zotit, për të bërë mendjemadhin për para argumentave të Zotit, për të bërë të fortin për para forcës dhe fuqisë së të madhit Zotit. Dhe përmend Zoti shpesh universin, yjet dhe planetet Kur'an për të treguar njeriu mundësinë e rikthimit të njeriu edhe një herë në jetën e kësaj bote. Ky Zot që krijoi këtë botë për këtë ekzistencë, yjet dhe planetet dhe universin me fuqinë e tij dhe fjalën e tij kun, feje kun, dëhu dhe u realizua gjithçka, pse do të ishte e çuditshme apo e pamundur, apo e habitshme për Zotin të krijojë edhe një herë njeriu mbas e ka krijuar për herë të parë. Për këtë arsye Zoti mbas i u betua në yjesin, përmendi ditën e gjykimit. Sema i dhatil buruj, pastaj wal yawmin maw'ud. Pra ka një ditë që ky Zot që ka krijuar këtë univers, fuqia e tij është absolute, vullneti i tij është i pa diskutueshëm, e ky Zot, kur të dojë t'i kthejë edhe njëherë njerëzit që t'japin llogari përpara tij, ashtu siç ishte hiç dhe asgjë për të krijimin e universit dhe i botës së yjesisë, shumë e thjeshtë për Zotin, thot riktheun edhe njëherë, edhe njerëzit kthehen edhe njëherë në jetë si që kanë qenë, po këtë herë jo më për të punuar, po për dhënë llogari për para Zotit. Jemi ndalur, javën e kaluar, të fjala e Zotit, wa hua al-ghafurul wadud. Wa hua al-ghafur al-wadud. Allahu është falës i madh, dhe është i dashuri i robëve të ti. Allahu i donë robët e ti, adhuruesit, besimtarët, dhe ata e duan Allahun Xhelal Xhelaluhu. Wa huwa al-ghafur al-wadud. Nëse të shkojmë pak për para, Zotin në fillimin e kësaj sure ka folë për një sprovë të madhe që ka dhënë besimtarët. Ajo sprovë ishte sprova e djegjes për së gjalli për shkak besimit. Një popull i tërë u dojgj, vetëm se spranojt të rriqet nga besimin Zot. E Zoti i Madh, kur flet në këtë sure, shumë interesant fakti, që ka përmend me njëherë mbas ngjarjes dy emrat e tij të bukur, El Aziz edhe El Hamid. El Aziz edhe El Hamid. Dhe vjen tani kur po e mbyll historinë, e mbyll me tre gjëra interesante: me emrin e Zotit El-Wadud, me emrin e Zotit Ghafur dhe me atributin e tij ndaj arshit, thot Dhul Arshil Majid, pronari i arshit madhështor. Ka në lidhje në këtë mes apo jo? Le të fillojmë ta analizojmë pak. Në fillim të këtij paragrafi, kur flitet mbi historinë, Zoti përmendi dy emra, El Aziz edhe El Hamid. Dhe tham javën e kaluar, jo më kot Zoti ka përmend këto dy emra më njëherë mas ngjarjes. Pse? Për të treguar se Zoti nuk ishte i pafuqishëm për t'i mbrojtë besimtarët. Është El Aziz, po të donte Zoti të u dilte në krah besimtarëve, kishte mbrojtë. I kështë rrujt nga kjo sprov. Si ku vëna thot neve, Zotë, nuk i lash besimtarët se nuk isha fuqit i mbroja, jo. Por kjo ishte një sprov për ta arrit një grad
e cila është e pa arritshme nga njerëzit e zakonshëm. Së po donë të Zotit, atë që e bëri me ushtrin e dhunavasit këti që i dojgjë këta, e bëri Zotit mas 10 vjetësh, 15 vjetësh, mund të kështë e bon në atë moment. Të gjithë këta që e bon këtë punë janë ekzekutuar më vonë. Po donë të Zotit, kështë shpëtu besimtar që është në fillim. Jo, Zotit imam ka urtësit e veta në çdo gjë që ndodhë. Nuk do të thot prerjen në besë, nuk do të thot lënjen në balë, po do të thot një urtësi që njerëzit ndoshta nuk e zbulojnë dot. Ata që janë gjallë, po ndoshta edhe njerëzit që gjenë si ngjarje ndoshta nuk e zbulojnë dot ku ka synuar Zoti dhe cila ka qenë urtësia e Zotit në atë që ka ndodhur. Po s'ka ndodhur si efekt i pafuqisë apo pamundësisë Zotit për të ruajtur robët e tij. Jo. Ka ndodhur se Zoti ka urtësi që njëri ju sa do që të mundohet, sa do që të mund edhe mos të izbulohet. Pastaj tha Elhamid, meritori për të lavdëruar dhe falendëruar, pra edhe pse ka ndodhë kjo ngjarje që duket e kobshme, e dhimshme, a i meriton të falendërohet, a i meriton të lavdërohet, pse se Zotis bon asgjot keqe. Dhe Zotis bon asgjot që s'meriton të falendërohet dhe të lavdërohet për të edhe nëse është e dhimshme. Edhe nëse duket sikur të ka humbje të madhe, tek Zoti nuk humb asgjë. Dhe nëse është në emër të Zotit dhe për hir të Zotit, s'është e dhimbshme, nuk është e keqe. Dhe se e keqja është relative. Diçka mund të jetë shumë e keqe për dikë, po mund të jetë shumë e mirë për dikë tjetër. Dhe diçka mund të jetë shumë e keqe për momentin, dhe njeriu më vonë zbulon se pas ka qenë shumë e mirë më vonë. Nëse këta njerëz u sprovuan në emër të besimit tyre dhe u dogjën për zgjalli dhe fituan xhenetin më të lartë në shoqëri dhe në fqinjësi me profetët e Zotit, kjo e keqe është me humbje apo me fitim? Il, me fitim. Po u dogjë burri ujë në këtë botë, ku përfundoi? Fqinjë me profetët e Zotit. Ja vlen apo nuk ja vlen? Vallahi ja vlen. Për dhe sa ndodhë me dëshirën ti, me pa e kërku një gjëtë tjilë, a më ndodhë për të mbrojtur fenë dhe besimin tim, le tjetë. A më është grantë fëqinësia me profetët. Ska mas dhimje, as plakje, as mundje, as stres, as mërzitje, as brenga. E shëfë Zotin dy herë në ditë. Si që shojnë pejga mërët e ti. Efto, ka që kështë me eftushme. Zbën Zoti asgjë që nuk është meritor për të lavdruar dhe falendëruar. Për këta që të dhe pejga mërët e sasërën, nëse i nëtë të diska që i shkojnë në punët marë e mirë, e ishin situatat e këndshme, thoshte, Elhamdulillahi ledhi, bi ni'metihi të tim musalihat. Falënderimet dhe lëvdatat i takojnë Allahut që me mirësinë e tij shkojnë në vend punët e mira, shkojnë punët për sëmbari. E kur i notë diçka e dhimbshme apo e keqe, çfarë thoshte? Elhamdulillahi ala kulli hal. Falënderimet i takojnë Allahut për çdo gjë që ndodh. Ai meriton falënderohet. E ka punurcin, se ka punurcin, është me vujtje, është pa vujtje, është me dhimbje, është pa dhimbje, ai meriton falënderim. Se Zoti nuk bën asgjë të keqe. Çdo gjë që e bën Zoti është e mirë. Pavarësisht se në synin ton, për shkak dhimbjes, për shkak vujtjes, mund të jetë e keqe, pa nuk ka të keqe ke Zoti më. Sa i bën asgjë të keqe. Siç ka thënë Jamin Sosem, "Wa sharru laysa ilayk." E keqja nuk është produkti jytë, o Zotë i. Nuk është puna jote e keqja, o Zotë i. Thoshtë e pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Vim të dy emrat e tjerë të Zotit. El Ghafur, El Wedud. Falësi i madh, i dashuri. U fol në këtë paragraf për një sprov të madhe që kalun kush besimtarët.
dhe mbyllet paragrafin duke thonë Zoti, Allahu është falës i madh i dashuri. Çfarë do thotë kjo? Kur ndodh një sprovë, ndodh ose se Zoti do me të fal, me të pastru, ose ndodh se Zoti do fort. Se ndodh një sprovë, ndodh ose se Zoti do me të pastru, ose se Zoti do fort. Ndoshta ti je mulu me gjunafe, e Zoti do me të pastru në këtë botë që mos pastrosh në zjarë xhehenemit. Fatkesi, smunje, hall, stres, borxh, ngjyq, ku dëgjon, ne, ani, vujtje. Se Zoti më do ti që ti lejsh gjunafet dhe të qiat në këtë botë. Pa pse po ta hedh provën? Sa është falë si jotë. Dhe kjo është një nga mënyrat se si Allahu e falë robin e ti, duke e sprovën. Ose mund të jetë sprova që ty Zotit jetë për shkak të dashurisë që ka ndaj teje. E dashuria që Zotit i madh ka ndaj teje, zbrit poshtë, i brajmë zbrit poshtë, mbyllë atë vla dhe shtypë atë tim, ashtë. Thamë ose mund tjetë për shkak të dashurisë që Zotin nga ka ndajteje. E kjo dashurie Zotin ndajteje, ti je në një pozicion të atil, që ndoshta nuk e meriton këtë dashuri që Zotin ka ndajteje. E Zotit së provon që të meritosh këtë dashurit Allahu Gjellë Gjellalu. Zotit ndoshta donë afer në gjenetin më të mirë të donë Zotit ty apo mu. Mirë po ne, se the imi fare, imi shumë lërgë, ndaj asaj që Zotit në donë neve. E Zotit së provon të të hedhë së provat, të së provon që ti të arrish atje ku Zoti do për ty, atje që Zoti ka përgatit për ty. Si tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ndoshta njeriu me punët e tij, dëgjoj se kjo është perlë në raport me sprovën, ndoshta njeriu me punët e tij nuk e meriton vendin që Zoti ka përgatit për të. Ai nuk është sosh gjunafçar, po, me të parin, gjithmonë. Ndërkohë që Zoti për të ka përgatit të shka shumë të mirë. E Zoti i madh tha e sprovon në mënyrë që të arrija të grad që Zoti ka përgatit për të, po në këtë rast nuk arrin me punët e ti, me lodhin e ti, po arrin duke qeni dërushëm dhe i knashur me Zotin kër i vjen sprova. Duke kalu sprovat me sukses. Duke kalu sprovat me sukses. Kurse për rastin e parë, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka njerëz që nuk i ndajnë sprovat derisa të vijë një moment që ecën mbi tokë pa pas asnjë lloj gjunahi. Shkrim këtë dy emrat e Zotit, El Ghafur, El Wadud. Ndoshta dikujt si ndajnë sprovat derisa të vijë një moment që ecën mbi sipërfaqen e tokës pa pas asnjë gjunah. Nëse në rastin tjetër çfarë tha? Ndoshta njeriu ka tek Zoti një grad që nuk arrin dot me punët e tij, Zoti sprovon që të arrijë pikërisht atë grad që Zoti ka përgatitur për të, dhe këto çfarë tha? Wa huwa al-Ghafuru al-Wadud. Allahu është falës i madh, Allahu është i dashur me robët e tij. Mbas kësaj tha Zoti i madh, Dhul arshil me gjid. Le të shkojmë tek interpretimi i parë i këtij ajeti, ose tek domethënia dhul arsh el me gjid. Allahu është Zoti, zotëruesi, pronari i arshit. Po mirë, Zoti, Allahu është
Zoti i arshit, sunduesi i arshit, pronari i arshit. Arshi ku është? Në top, në qjellë par, qjellë dyt, tret, katërt, pes, gjasht, shtat, oqean, apo mbi oqeanin që është mbi qjellën e shtat? Jo, është mbi kursin. Mbi kursin është arshi. Arshi është fundi i krijesave. Me arsh, të më thonë, fundi i krijesave të Zotit, fillimi i krijesave të Zotit, shkalla e fundit ku mbaron krijesat është arshi. Thot Zoti i Madh këtu, Allahu është pronari, arshi, kjo krijesa madhështore e bukur e mrekullueshme e Zotit që quhet arsh, ka një Zot. Zoti i saj është Allahu. Ka një pronar, pronari i saj është Allahu. Ky Zot është mbi arsh, lart arshit. Si më thënë, arshi është fundi i kufinit e krijesave dhe Zoti është mbi arsh. Është lart. Dhe që të besosh se Zoti është lart dhe mbi arsh, është besimi i ehli sunetit. Për këtë flasin shumë ajete në Kur'an, shumë hadithe të pejgamberit alayhisalatu wassalam, dhe Imam Abu Hasan al-Ash'ariu në librin e tij Maqalatul Islamiyin ka sjell ijma. Ijma do të thotë gjithë ummeti ka rënë dakord. Dhe Ibn Uyejne gjithashtu sjell ijma se gjithë ummeti ka rënë dakord se Zoti ynë është lart mbi arsh, i shkëputur nga krijesat. Pra nuk është se ka lidhje Zoti me krijesat, është mbi krijesat e tij, se është Zot. S'ka nevojë as për arshin, as për asgjë. Ama është mbi arshin. Është mbi arsh. Për këtë arsye Imam Malikun rahimahullah në Medinë kur e pyeti dikush, i tha: "O Imam, Zoti thotë në Kur'an i gjithëmëshirshmi është mbi arsh, lart arshit." I tha: "Si është Zoti mbi arsh? Si?" Si? Çto më thon Zoti është mbi arsh? Si? Tha Imam Maliku rahimahullah një fjalë që mbeti ligj në besimin e ehli sunetit në lidhje me atributet e Zotit. El istiwa u ma'lum, u el kejfu me gjhull, u sualu anhu bida. Të qënit e Zotit ton mbi arsh, lart arshit, është gjë e njohur në gjuhën arabe. Në gjuhën arabe kur thuhet istawa do thotë diçka që është sipër, diçka e sipër. Nuk është kusht tjetër mbi të, jo. Mbi në kuptimin lart saj. Tha al-istiwa ma'lum. Dihet në gjuhën arabe çdo thot fjala lart mbi. Wal kayfu majhul. Ama se si është Zoti mbi dhe lart arshit, këtë nuk din askush ta komentoj. Sin, si, formën, se si, të qenit Zotit mbi arsh ka një formë, ka një mënyrë, por ne nuk e dim dhe se komentojmë dot, pse se s'dim asgjë. Për madhështinë e Zotit, sepse njëri sido që të mendojë për Zotin e tij, Zoti është shumë më lart se sa ç'mendon njeriu, shumë më perfekt se sa ç'mendon njeriu. Wa su'alu anhu bid'ah, të pyesësh se si është bidat. Pra s'bon më pyetse si për Zotin. Sa i nuk ka shembull që të mund të rri kështu apo ashtu. Është kështu apo është kështu? S'ka më çfarë të ta ngjasoj. S'ka Zoti shembull. Nuk ka Zoti të ngjashëm. Nuk ka Zoti diçka që mund të thosh, ja si puna e kësaj, s'ka. Se është Zot. Dhe nuk mund të ketë gjë të ngjashëm me Zotin. Për te debatit, le themi, doktrinar të kësaj qështje, kemi edhe të pjesën e hadithëve të pejgamberit alayhis salam. Sa e sa hadithë, pejgamberi alayhis salam të regonë besimtarve, sahabëve të ti, se Zoti është mbi arsh. Për shembull, thënë pejgamberi alayhis salam, Zoti, atje lartë mbi arsh, ka lënë një libër. E ky libër është atje lartë, të Zoti. Në këtë libër është shkruar
libër i madh është mbi arsh. Në këtë libër çfarë është shkruar? Vetëm një fjali. Rahmeti sabaqat ghadabi. Mëshira ime e ka kapluar, e ka mundur hidhërimin tim. Pra mëshira e Zotit është shumë më e madhe se hidhërimi i Zotit. Wa huwa indahu fawqa al-arsh. E ky libër është atje te Zoti mbi arsh. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ose hadithi tjetër ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pyeti një grua robresh, i tha: "Ejna Allah?" Ku është Allahu? Ajo u përgjigj: "Fis sama", mbi qiej. Çfarë tha profeti? Kjo qenë nga besimtare e vërtet. Shenga, një besimtare e vërtet. Ose fjala e parë që ka thënë Ebu Bekri kur ka majtë fjalim mbas vdekjes pejgamberit alayhis salam, tha: "Men kana ya'budu Muhammeden fa inna Muhammeden qad mat." O njerëz, nëse deri më sot keni adhuruar Muhammedin, Muhammedi ka vdek sot. "Wa man kana ya'budu Allah alladhi 'ala al-'arsh istawa" fa inna Allaha hayyun la yamut. E kush ka adhuruar për jush Allahun që është mbi arsh, lart arshit, Allah është i gjallë, i përhershëm dhe s'vdes kurrë. Prandaj ndajeni punën. Kë keni adhuruar deri në këtë ditë Allahun, Muhamedi do të vdesë, do të vdesin të tjerë, do të vdesin gjithë njerëzit. Nuk është çudi e madhe pse vdiq Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Ebu Bekri lexoi fjalën e Zotit: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadhurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirin." Fa Allahu ka thënë në Kur'an, Muhamedi është i dërguar i Zotit, asgjë më shumë. Nëse vdes apo vritet, ju do të ktheheni nga feja, do të lini fen dhe besimin. Nëse ju e lini fen dhe besimin, se dëmtoni Zotin, Allahu do të shpërblej ata që do të jenë të qëndrueshëm. Çfarë tha Umeri? E kisha lexuar Kur'anin disa herë, po këtë ajet për herë të parë kuptova se ç'do të thotë. Se Omeri çfarë tha kur tha njerëzit ka vdekur pejgamberi se nam kujt janë gjoj se kujt janë gjoj që thot me gojë se pejgamberi alayhis salam ka ndruje do t'ia pres durt edhe komt. Sfodi një do të ka vdekur pejgamberi zam. Pejgamberi sa zëm kishte ndruje se tha nëna e besimtarve, pejgamberi sa zëm u shpërngul nga kjo botë. Tani nëna e besimtarve kishte thonë, njerëzit e morën lajmin, Omeri rritë me shpatë në dorë, kush thot që ka vdekur do t'ia pres durt edhe komt. Tak që të si njërës. Derisa erdhe Ebu Bekri dhe tha fjalinë e tij dhe citatin që unë e përmenda. Dhe ky besim se Zoti është mbi arsh është besimi i trashëguar brez mas brezi. Për këtë arsye kur ka shkruajti Imam Ebu Hanifja për këtë meselë, ka thënë: "Men qala la adri ayna rabbi fil ardi am fis sama faqad kafar." Kush thot nuk e di ku e kam Zotin, në tokë apo në qiej, pra mbi qiej, ky njëri ka mohu Zotin. I tham pse? Tha, fa inna Allahe ta'ala e kul, ar-Rahmanu ala l'arshis të va. Se Zotin në Kur'an ka thën, i gjithë më shrieshmi është mbi arsh, lartë arshin. Zotin thot është mbi arsh për vetën e vetë, ti thunë nuk e di, vallaj, se ku është, amë që ka. Për këtë arsye, kjo është një çështje që edhe pse ka pas diskutim skolaristik doktrinor, faktikisht nuk ka pse të diskutohet sepse argumentet për këtë pjesë janë të qarta dhe nuk kanë nevojë për diskutim. Tha njëri: "Gjëja më e bukur që mund thuhet për këtë temë është fjala e Aliut radiallahu ta'ala anhu." Hajde bismillah, kush është fjala e Aliut?
كان الله ولا مكان، وهو لا مكان قبل أن يخلق المكان. كان الله ولا مكان، وهو على ما كان قبل أن يخلق المكان. فإمام علي قال: الله ka ekzistuar para se të krijohej vendi ose kufiri, kjo që i themi ne arshi. Ka qenë Zoti para se të krijohej arshi. Dhe Zoti është aty ku ka qenë edhe masi u kriju arshi. Këtë fjalë të Imam Aliut dikush deshi ta përdorë si argument që s'bën me thonë se Zoti është mbi arsh. Po ku të themi? Tha themi që Zoti është gjithanej. Allahu Akbar. Ose themi, tha, zbon me thonë, as lart, as poshtë, as majtas, as djathtas, as brenda botës, as jashtë botës. Edhe analizojmë fjalën e Imam Aliut, radiallahu anhu. Zoti është, dhe ka ekzistuar para se të krijojë vendin, arsh, shumë mirë. Ai është po aty ku ka qenë, para se të krijonte arshin. Edhe një dietar i madh kur po debatonte me një nga këta i tha: "Mirë, ta kam një pyetje. Unë e pranoj fjalën e Imam Aliut siç është. Zoti ka ekzistuar para se të krijojë arshin. Dhe ai është aty ku ka qenë edhe pasi krijoi arshin. Tani tha kam një pyetje për ty." Po i tha: "Tani masi Zoti krijoi arshin, tani arshi është poshtë Zotit apo Zoti është poshtë arshit?" Dakor, Zoti ka qenë aty ku ka qenë para se të krijonte kufinin, arshin. Pyetja është e thjeshtë. Tani Zoti ku është? Mbi apo poshtë? Qoftë është Zoti, duhet jetë mbi. Se Zotin pa e mështolli arshi, nuk është më Zot. Qartë? Wa huwa al-kabiru al-muta'al. Allah është më i madhi që ekziston dhe i lartësuar. Sa është të themi në nësesh dhe qëfar themi Subhan Rabbiel A'la. I të lirësua është Allahu më i lartësuar i të lartë dhe. Ska, Allah është më i lartë i të lartë. Në gjitha kuptimet, me kuptimet shpirtërore, me kuptimet kuptimore dhe me kuptimet e vërteta. Për këta është të njerëzit kur kanë një halë, kur kanë një siklet, nga cili drejtim drejtohen nga lartë. Po pse pikërisht nga lartë? Sepse është kriju njeriu në natyrën e tij, shpirti i tij kur ka i hallë dhe i siklet drejtohet lartë. Pejgamberi alayhisalatu wassalam në ngjarjen e Isra's dhe të Mirajit, ku shkoi me taku Zotin? Lartë. Po të ishte Zoti kudo, u fuste me i shpellë atje, bëjtë takimin me Zotin, ku isha o Muhammed, ta takova Zotin, maroj sërija. Nga Mekja, në Kudz, nga Kudzi, unë lidhë me pejgamberët, nejte me pejgamberët, pasta ju qili parë, i dyti, i treti, i katërti, i pesti, i gjashti, i shtati, si dretul mund të ha, pasta i kufini, që i tha Gjibrili, dhe i këtu e ka mund të në gjithu vetani. Në fund fare ku shkoj, të perdja e dritës. Çfarë bëri tek perdja e dritës? Me kë foli? Me kë foli? Me Zotin. Po gjithë këtë udhtim për të qenë sa më afër kujt? Sa më drejt për drejt me kë? Me Zotin. Ta e pe Zotin atë natë? Do të thonë ka shku ke Zoti vëlla. A e pe Zotin atë natë? Tha nurun enna ara. Perdë e dritë se shihja dotë. Lëu këshëfe anë vëgjihi, lë ahraqat, se behatu vëgjihi, men tëha i lehi basaruhu. Si kur Zotit të largoj perden e dritës, vezëllimet e fytyrës ti, do të digjnin çdo gjë ku mbaron shikimi i ti. Me parametrat e kësaj bote, parametrat e botës tjetër, në parametrat tjerë. Ka argument më të qartë se sa ky?
Allah nuk ardhë në gjë. Për këtë arsye edhe njëri natyrën e vet, ku ka i hall, ku ka i siklet, yamuddu yadayhi ila as-sama'i fa yaqulu ya rab ya rab. I ngren duart nga qielli dhe thot o Zot, o Zot. Nga qielli lart, o Zot, o Zot. Allahut i vjen turp prej robit nëse ja drejton duart. Qartë? Nëse ja drejton duart që t'i kthej ato duar bosh. Për këtë arsye njerëzit kur bëjnë dua, çfarë bëjnë? I majnë duart dhe i drejtojnë duart, tamam si ai lypsi. Ke pa lypsin ti? Lypsi nuk t'lyp me duar në xhep, apo jo? Kur t'lyp lypsi, çfarë të bën? Ulet pak? Apo jo? Apo nuk është kështu? Kështu më. Edhe robi, njeriu, nevojtari, ai që përgjërohet Zotit, ashtu bën lypsin për para ti. Se s'ka krenari më të madhe dhe nuk ka lartësim më të madhe për para njeriu, për njeriu se sa ti përmullet e ty lyp Zotit. Se kur i lyp ati, ai të lartëson, ai të pasuron, ai të ngren, ai të krenon, ai të jep nur, ai të jep dritë, ai të bën të hijshëm. Turp është me lyp krijesave, me ju anku krijesave, kjo po, kjo është turp. Kur një ju se katë nevojshme, etjere, etjere. Më Zotit, tha o Zotin vjetë turp me të lutë për gjithë shka. Tha o Musa, edhe krip në gjelës më kërkosh, unë knajshem me këtë gjë. Ibnu Ademe, jagdabu in se eltehu, wallahu jagdabu in të rektesu alehu. Njëri ju mërzitet, kur lyp prej ti, Zoti mërzitet kur nuk lyp prej ti. Njëri ju mërzitet kur lyp prej ti, Zoti mërzitet kur nuk lyp prej ti. Ky është Allahu xhallahu xelaluhu. Çfarë tha Zoti këtu? Dhul arshil mejid. Zoti pronari i arshit. Po mirë, përveç kuptimit të drejt për drejt që Zoti po na tregon se është mbi krijesat e tij, të për çdo hall duhet me drejtu Zotit nga poshtë lart. Ka një pyetje. Çfarë deshi Zoti tjetër thotë ky ajet kuranor përveç këtij fakti? Çdo ligj dhe çdo ndodhi që ndodh ka një lartësi, ka një urtësi të madhe, sepse vjen nga Zoti i madh, i lartë. Pavarësisht se njerëzit në tokë ndoshta nuk e analizojnë dot. Nuk ka gjë që ndodh kot, nuk ka gjë që ndodh rastësisht, nuk ka gjë që ndodh pa pas brenda urtësi, mësime, këshilla dhe mrekulli. Ta njerëzit varet në kapaciteti që kanë, i dituris, i besimit, i devotshmëris. Njeriu në bazë të njohurive që ka, di të interpretoj ngjarjet. Se dikujt për shembull i duket çdo gjë e mirë që ka bërë Zoti, po thotë mi lingon atë mushkonjën pse e krijoi. I duket sikur s'ka vend në zinxhirin e krijimit të Zotit. Por thotë çdo gjë e mirë që ka bërë Zoti, po bakterit pse i krijoi? Nuk është kusht të zbulosh të gjitha sekretet e të madhit Zot. Po këtë i shkreti nuk e din se mos të kishte bakterje, nuk do të kishte jetë në tonë. Sepse bakterjet janë faktori i kujt, i prishjes dhe i riciklimit, po mos të ishin bakterjet, gjërat nuk do të prishëshin kur të Zot ricikloheshin. Të barëk Allahu ahsanul khaliqin. Allahu është i dhjërsuar nga çdo element. Nuk bën Zoti as i gjokat parësyje. Është i lartë Zoti të bëj gjëra kot, bëj gjëra pa pas brënda mësim dhe pa pas në të urtësi dhe urtësi dhe urtësi. Është i lartë Zoti të bëj gjëra kot. E ke vënë në reti nëse i thunë një jutë, kua i shkreti munohet me bodi qka tamam, edhe të pytë, orë thotë, si duket?
Dhe ti thua, ja ke fut kapë, ma. Ti me nësi duket kjo në këtë asti, i bo qefi, apo e demoralizon. Vallaj s'ka demoralizim më të madhë, nëse do me demoralizun një i thuj, ja ke fut kapë. Sire ja fut e kapë, e këput fare, e këput në mes. Pra nëse një i që është në fund fare, provues dhe eksperimentues, që edhe po ja fut i kapë, së është në turpin matë, apo jo? Thuat për atë që ka shpik lambën, sa her ka po prova? A i gjdo her ka thonë, pa e provoj dhe i her. Dhe asë një her në herën që dështoj nuk tha, që zbohet më. Dhe i sa arriti. A mund thushti që në gjitha këto her që a i nuk realizoj sukses, se ka fut kotë, se ka fut kotë. A i ka duke u perfekcionu, duke u perfekcionu, dhe i sa i arriti qëllimin. Dhe kjo nuk është mangësi për të. A më po ti thush, ti thosht të dikur, që a fut e kotë këtë herë. Ekselon e disonit poshin pa bo. Edhe ndoshta ne sot ishim me qiri, hala, ose me lamba vajguri, ose me lamba me vajullini. Pra nëse njëri ju demoralizot, nëse thuj e ke fut kotë, po zoti më, që është perfekt, i përsosur, absolut, ti thush ti zotë, zotë, s'ka sensë, këtë për i thush zotë? Si kur një nga kryeset që zotë i modë ka kryu, të zhduket, prishet zingjiri. Filon, që ku librimi, ose kushtohen gjërat jashtë masave që zotë i ka kryu, filon që ku librimi. Edhe njëtë njëriju, qdo gjë zote ka bote ku libruar, edhe s'provat që ahud njëriju, aqë sa ban njëriju, vjen një moment që zote e din që kjo njërim, po të kaloj ka që thyhet, qonë deri aty, pas ta e këta e në të njërë, sa është zote, a i din gjonë në njështë qdo kushtjet. Dhull arsh, a është zote i arsh. Ashtë mbi gjithë shka, mbi gjithë shka në gjitha kuptimet, mbi gjithë shka në kuptimin e lartësis ti dhe qënjës ti, mbi kryesat e ti, dhe mbi gjithçka, mbi çdo lloj arsyetimi logjik që mund t'i japi njeriu urtësive të Zotit në tokë. A është mbi. Ti me të vërtet kur not diçka thua, shi çfarë urtësi ka thonë Zoti me këtë, me këtë. Ti mund të blosh 10, ndërkohë që kelon 100 pa zbulu. Si më vapo uni kapa të gjitha thotë, jo më Zotni jo, se do t'i vazhdoj çuni jot, nipi jot, stërnipi jot, teci në këtë mirësi që ty Zoti më të hudhi pikërisht për kësaj sprove. Po ti s'e ke kuptuar. Ose zbulove për kësaj sprove 7 gjëra, ose 2 gjëra, ose një ose zbulove të asë gjë. Po të tjenë niprit e tustër, niprit e tustër, ato që të zbulojnë urtësit e Zotit në dështimin e stërgjyshit tyre të kjo qështje. Sëpse është i lartësuar Zotit ma. I lartësuar si Zot dhe i lartësuar në çdo gjë që a i bënd dhe cakton dhe përcakton dhe kryon për robët e ti. El me gjit. Thotë Zotë i madhë, dhullë arshil me gjidu. El me gjidë këtu është cilësi e arshit, apo është cilësi, emrët e cilësi e të madhët Zotë. Kjo varët nga gjuhë arabe. Kush kupton gjuhë në arabe, mund të ajerë përgjigjet. Dhullë arsh, el me gjidë. Kush ja thot në gjuhën arabe? A sektori B? Urdhra? El Mejid është emri i Zotit apo mbi emër për arshin? Dhul arsh El Mejid. Tani arshi është Mejid apo ka për qëllim Zotin e arshit që është Mejid? Zotin e arshit. Allah së shërbleth. Sakt. Dhull arshi el me gjidu. Dhull arshi el me gjidu. Pronari i arshit el me gjidu. I lavdishmi. Pronari i arshit i lavdishmi. Nuk tha pronari i arshit të lavdishëm.
Ndërkohë që vetë arshi në Kur'an është cilësuar si i lavdishëm. Është cilësuar, por në jo këtu. Këtu flitet për Allahun. Zoti është i lavdishëm. Ai meriton të gjitha lavdet për çdo gjë që ndodh si në të mirë dhe në të këqija. Si në të interpretueshme urtësitë e gjërave që ndodhin apo të pa interpretueshme. Siç ndodh shumë në jetën tonë që ne nuk interpretojmë dot. Kur e kuptojmë urtësinë e Zotit, mas 3 vjeç. Prej dështimit. Mas 5 vjeç mas dështimit, në synin tonë ne e kemi lëzuar dështim. Mirë, po kemi kuptuar se s'pas asnjë dështim. Kur e morëm vesh mas 12 vjeç, mas 20 vjeç. Ndoshta vdesin pa e kuptuar që ai dështimi pas asnjë sukses, po e morin vesh fëmijët tan. Thosh, shqyr që su bo baba kështu, po shkoj këtu, se elhamdulillah ku jemi ne sot. El me gjid. Pra Allah është i lavdishëm, i lavdruar, i përkryer dhe i përsosur, dhe meritor për lavd, në çdo lloj situate dhe ndodhije dhe sido që të eci jeta në tokë, ai është meritori për lavd. Se çdo gjë që vjen prej ti, ka brënda urtësi. Çdo gjë që vjen prej ti ka brënda mëshirë. Çdo gjë që vjen prej ti ka brënda bekim. Çdo gjë që vjen prej ti ka brënda mësim. Çdo gjë që vjen prej ti ka brënda falje. Çdo gjë që vjen prej ti mund të jetë pastrim. Pavarësisht se sa janë të aftë njerëzit që ti kuptojnë, ti interpretojnë apo ti analizojnë. El me gjidu. Për gjërave interesante është se ky emër i Zotit El-Mejid, po e keni dëgjuar? Po e keni dëgjuar këtë emrin El-Mejid? Kës salavati. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kema sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kema barekta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Mund të ketë një lidhje? Ka lidhje të fortë, fortë shumë. Emri pejgamberit alayhis salam, si është emri pejgamberit alayhis salam? Muhammed, çdo thot Muhammed. I lavdëruari, i shumë lavdëruari. Zoti kur e mbyll salavatin, çfarë po thot? Nëse ky është i lavdëruar, unë jam i lavdishmi. Nëse ky është i lavdëruari, unë jam i lavdishmi. Që do thot lavdërimi i Muhamedit nuk ka ardhur si produkt i tij. Po lavdërimi i Muhamedit dhe përzgjedhja e Muhamedit dhe përsosmëria e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam është produkt i kujt? I të lavdishmit. Çfarë thot në fund salavatit përpara emrit El-Mejid? Kush është emri përpara? Hamid. Çfarë thot El-Hamid? I falënderuari i përhershëm, pa diskutim. Dhe prej gjërave që Zoti i Madh meriton falënderim të përhershëm është se zgjodhi për ne profetin e lavdruar shumë Muhammedin alayhi salatu wasalam, dhe lavdrimi Muhammedit alayhi salam dhe merita e tij për t'u lavdruar dhe për t'u falendruar nuk është gjë tjetër vetëm se një nga produktet e thjeshta dhe të vogla të mrekullive të Zotit që ai meriton për t'u lavdruar dhe për të cilat ai është gjithmonë i lavdishëm. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Se transmetimi tjetër fil alamin innaka Hamidun Majid. Ndër të gjithë botrat ka veçuar kë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Ibrahimin alayhi salatu wasalam. Pse? Sa ai është më meritori për t'u lavdruar. Dhe ai është i lavdishmi, i përhershëm. Ai që meriton lavdin e përhershëm, cili nuk shkëputet sepse është i përsosur, i përkryer absolut, dhe ai i cili çdo gjë që e ka bërë duke merituar falënderimin
Dhe një nga këto produkte për cilat Zoti meriton falëndrim është se na dërgoi neve Muhammedin alayhi salatu wasalam si profetin ton, si dërguarin ton, si më të zgjedhurin e Zotit dhe më të dashurin e Zotit ndër të gjithë krijesat e tij. Edhe një gjë tjetër që ka ky emër i Zotit, tham, këto emrat Zotit janë përmend mbas një paragrafi ku flitet për çfarë? Për sprovat e besimtarëve. Sikur po na thot Zoti indirekt, se nëse ndodhin sprova në jetën tënde, Allahu sikur don të bëjë të lavdishëm. Se vetëm nëpërmjet sprovave duket minerali i njeriu. Nëse ke një unaz në dorë dhe nuk e din, a është alumin, a është inox, a është serm, apo është platin, çfarë bën? Për të parë se çfarë duhet bësh për ta zbuluar. Unë jam hoxh, s'është fusha ime. Ti mund të jesh shpicer, s'është fusha jote. Ky tjetër mund të jetë elektricist, s'është fusha e tij. Ku shkojmë për ta zbuluar? Të ka gjendarin. Qëfar për nga gjendarin? E merë. Ka një pëlhur të bardhë. Ka një lëngë. Atë lëngën e derdhë për pëlhurë në bardhë. Qëfar për? Pastaj? Qëfar për? Një vizë. Se e ka alumin të pas kanë fotë. Për gjigja. Se e ka inox. Se e ka sermë e pastër. Halal i pastë paret. Rregull, edhe florinit mund të kesh ti diçka të verdhë, të bukur që vezollon, po mund të jetë bakër, mund të jetë ku dëgjon diçka tjetër, mund të jetë bronz, mund të jetë. Kur e çon ke shefi atje, ke meti e basonit, meti atë nëjë pashof, tak, e linët e me solucion dhe e bon, fst. Në bastë shenjës që len, qëfar i bon meti, qëfar i bon? Si quhet kjo? E provon. Ti nuk mund bësh i lavdishëm pa kalus prova dhe prova. Aty del minerali, atë çfarë minerali je? Se kur janë mirë, në gjithë mirë. Kur janë mirë, në gjithë burrat mirë. Burra zëmoni, thonë që ky me të duk vetja munafik për para këti, kur flet. Ka njërës që kur nuk janë të sprovuar, ose kur nuk i ke vënë provë për hallin tatë dhe për sikletin tatë, thu subhanallah, tishte pejgamberi gjallë, këtë do tishte Omeri ose Othmani, se ndoshta nuk do tishte Ebu Bekri, po që do tishte Omeri ose Othmani, ka morë fungi mohabet, po tishte pejgamberi gjallë, sallallahu alaihi wasallam. Me i sprovë shumë të lehtë, shumë të vogën, del, Allah e dinë se si del, me i sprovë. Ka njërës një sprovë shumë të letë, i zbulohen letrat. Dhe ka të tjerë që së do që dipin sprovat, a i është stabil. A i të rekon mineralin e vetë, lojnë e vetë, së do që t'jep punë. Dhe është pikrish sprova a i që ty faktikisht t'jep forës dhe fuqi dhe t'jep lavët. E ke parë njërës e ti ma sprovave, kër i kalun sprovat me sukses, qarë bëjnë të tjerë, qarë bëjnë telespektatorët, kur një njeri e kalon sprovën me sukses, qa bënë? Aja tje ka hitë piciriju, aji, personive. Aja ka hitë zitë ullirit, a më në fundë farë gjithë. A më gjithë që në të parë herë, së da kalon. A kalon me sukses, a bravo, i shofë. A më du të kalon të këtë sprovën që të të shenë bravo, të shofë, për ndryshe. Asë, thovishëm ne që e ka kote, ja. U dojë, hiku. Kështë që nuk ka sprovë që nuk ndodhë vetëm se për urtësi, vetëm se për faldje, vetëm se për shkak dashuris, vetëm se për shkak të fitores dhe të lavdis që Allahu do t'i japi robit ti apo për shkak të lartësimit ti. Kështë që s'duhet asë njerë një ju për balë sprovës me u demoralizu. Për që duhet bëjë një ju në sprovë? Të lidhet me Zotën, të kërkoj fuqike Zotën, kontaktoj me Zotin,
Ai që të ka humbë në këtë sprovë është i vetmi që mund të qisi prej saj. Ai që ta ka dhënë sprovën është i vetmi i plot fuqishëm që me një fjalë kun fejekun bëhu e tonë. E tani nuk duhet të përmendim argumentet për fuqinë të madhit Zot se si i ka sprovuar njerëzit me sprova nga më të çuditshmet, lidhja e tyre e fortë me Zotin. Paluhatshmëria e tyre në sigurinë e dorëzimit tek Allahu ka për të shpëtuar të dalë me sukses. Sa e sa situata në jetë mund të kemi kaluar në të tilla që Zoti më të vënë provë, derisa thot njeriu tani është funi i gjithçka. Me mendje nuk e deklaron, po tani ka arrit në majtum nërës. Njeri ju aty kupton se s'pas e shenë majtum nërës, për s'ka shenë majat më të larta. Thjesht ju ka desh që të kthej kokën nga krau tjetër, edhe e kupton që është shumë lartë. Thjesht e kishte kokën nga bim. Kjo ishte në majt, diku, po kokën e kishte nga bim. Kër e kthej nga krau tjetër, e kupton që ishte shumë lartë. Që fuqia dhe forca për të kthy nga kthej, kthej, është vetëm nga Zoti i gjithësisë. Prandaj nuk ka hapësirë dhe nuk ka vend në sprovat që i ndodhin besimtarit ta humbi shpresën prej Zotit. S'duhet më uluhat, s'duhet më humbë sigurinë. Nuk është gjë e pamundur për Zotin, s'ka gjë e pamundur për Allahun. Thjesht ne duhet të jemi këmbgulës në atë që kërkojmë. Sa kohë kemi? Ka vajtë fiks. Atër ndalim dhe këfjala e Zotit, fa'alul lima jurit. Këto do tjetë ajeti i parë, i javës në vazhdim, shpesin Zotit që në gjelanë.